Mata e më të. Na korrupton, nga muret jemi edhe. Apo kemi regjist, kemi përkrahje. Ha, kemi përkrahje ne, dhe. Edhe ne të dirokim ka ato armat tashi, e ne të vi që asnimi bashkë mushtin e vetu. Unë s'kam frike. Jerë kalinana, jerë do vdes. Nuk kam frikë. As nga plumi, as nga Qazimi, as nga Rama. Ba ma që më ka të turu ta njetë, kam ba 17 vjetë e gjysë burg kam ba une, si jam kështu une, 50 internime, akoma të të torturojnë ta, akoma të të torturojnë. Ba unë të ka të turu, ta jetën time në rinin time, 27, 28 vjesh do në burgun e fundit, që luftoj me kalamajt, nuk i as asistenca e marrë, as për krah, as nuk kam nevoj për të Qazime, për të Ramon. Ma i shpada të mjët. Kërkoj drejtësi, nuk kërkoj asnjë gjë tjetër. Shkoj ke Bama, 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 që ja jep reklamën Bamës ky, i kam rrugu, ari gjithë, i ari gjithë me pesë pas, shpia por i do dhe bërë trimnim bona i. A të vrasi këtu tash. A të vrasi këtu, po. A të vrasi këtu. Jo, mos e lini këtu ngjarjen vetëm. Thërris njerëz tjerë. Bëni si doni. Filmoje çik targën atë. Balli ka tre mari gjithu. Atë janë mari gjithu. Atë janë Për atë e gjenorë me të shpjek. Unë po të sinjalizoj që e kanë kërcy nga muret, i kanë në shtëpi me armë. Sueli, duhet jetë Suel Çela. Ashtu. Tashi unë nuk e di ne jemi këtu. Niko, të lutem. Urno, po të ngjoj, të ngjoj. Si? Si? Të gjithë, u të të romë. Korrupsion në si kollami jo. Unë nuk lëviz nga këtu, Niko. Unë tashi po rrap, të lutem. Mirë, unë po them, unë po pres këtu derisa të shoh njerëz, i kanë njerëzit vetë plakos. I kanë hyrë në shtëpi, me armë. Unë Targë e di, e di. Ato çuna Targë e di. Na thoni çik targën, na merrni çik targën. Po e di, jepi e di targën, se ti e di targën. Dere të kërcënun, di e Ne ka lash tre vet? Po. Edhe me pistolet. Me pistolet. Ai bret gjithë ditën me pistolet u lagje, i bën presion një. Sueli, ja? Po, Sueli. Ky Çela? Suele ka, e, ky Çela. Suele ka, nuk e ka Suele, ja femra e, nuk ka shmashtu. Se burri të vret ditën, nuk të vret natën. Unë çu e di. Tani tash i kanë dalë nga krahu tjetër. Po, nuk e di unë. Ato janë po të, po të vish ke komshit aty tash. Po. Po të vish ke komshit të merr. Të fikët kalamajt, nuk e di si kam kalamajt, kam aq shtëpi akoma. Kam aq shtëpi, po. Po, rrezik mos kanë marrë fëmijë apo i gjë, nuk e di. Në minutë në telefon. Në minutë në telefon. Hajde një Do të të Sueli, punëtohet ke Do punëtor. të më vrasin mua. Janë tre veta, katër veta që punëtor. Po le të vrasë. Po kishte këtë. Po mirë pritemi në ty të shpëtoj qytetit, se sa më po. Po. Po e le thonë në shtëpi, do më viti. Kujton ti, bashkë me qenë. Le të flasin komshit, mos e mbyllin gojën. Folni, Unë du, çfarë keni dëgjoj, unë du nga policia, unë du nga policia mos futet fare këtu, se unë do armatosem shtëpia tash mos futet policia. Unë do t'i vras. Unë do t'i vras, po hyn lagje, unë do t'i vras. Ah, do i vrasi që Do t'i vras po më hyn lagje, s'ka. Ne, jo, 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 jo. Ti do i Nëse do ta bësh një minutë. Njerëzit me armë. Na mbuloj edhe, na lënë në armë, edhe neve. Se ja lënë vetëm aty armë. Ja dhami Qazim, po ku aty. Poç. Ama. Po do marrë komshi tash një kavar, kështu një çifte me kavar dy më bëj, që t'ja murë. Po erdhi. Ja ditë me dëshirë vota. Jo, jo me të vrarë, jo me Apo të jo? kërcënuar. Nuk nuk vras. Edhe në mbledhje ke pas me Jo, dëshirë. unë ku ju them, votoni për mua. Presione, dëgjoj, gjatë ditës ka 4 ditë vetëm presione po më bëjnë. Jo mos rike ura do të vrasim. Jo mos rike ke zyra do të vrasim. Jo kështu, jo ke votimet po vajte ke qendra do të vrasim. Qa është kjo vlla, qa kam bo? Njëri gji pa shkollë jam. S'kam shkollë të vjeçare, po të kisha të a, universitetin e kam marrë në kohë të Verotës. E kam bë 12 vjet e gjysmë burg, Spaç, Burrel, në Batër, në Sarand, në Kavaj, burg ambasadush, tunel Basan, burg ambasadush, ja durt mit, qisi janë nga ekrat. Unë s'kam frikë. Unë s'kam frikë nga Sureli, Sureli është beturina ime. Po unë s'do t'i le kalamajt, me zori po i rris kalamajt, e di shpirti im, e kam me djersë lekën, nuk e kam as me vrasë, as me shu, e kam me djersë, punoj në Greqi, me karafisa, me qika, me mika, me zorë, unë sot atë më kontrollon shtëpi, po më gjeti gjeni lek, të më thush si të duash. Ato që pata, ngrita shtëpiat, ca i mori qeveria e Qazimit, më kontrollon 3-4-5 herë shtëpinë mu, më hangën mu. A, e ne tash i s'më lenë rahat, e më lenë rahat që jetoj me të as asistencë më jep, as pension s'marr, as punë s'kam. Pse që jam demokratët nuk më vrasin mu? Du me zorë socializm këthen, nuk them socializm. E hangon 45 vjet socializm, rinin time hanga në burg atje, ku ka qenë Enver Hoxha. Tash i shyqyr Zotit, jemi rahat. Që kur hyni Sali Berisha, tash i kemi Bashën përpara, inshallah e fitofshim e ne do t'i groposim to neve. Do na pinë gjakun, si mi shkonja, tash i do na pinë me kallam. E pinë me kallam tash, si pinë frapen, ku e pinë gjakun tonë. Tu lagje Sueli, bashkë me Qazimin, i ka Ka ta këto. Vetëm këtë I do me ta. kallasha këto, me pistoleta Sueli. Po hajtë vi nesër, se sot ziku, se nuk ja pa dhe, po Ma nesër du po ti që erdi. s'kalën makina akoma te Do t'ja jap makina. të nanën. Ne, ka bo makina. E, do ta çoj atje ku ka çu shok të vetën. Se unë jam Xhevdet Mustafa, nuk dorëzohem. Xhevdet Mustafa më ka thënë kohë të vërë, Xhevdet Mustafa do vdes unë. Po këto kënysha do t'i gordën. Po që nesër të vi këtu Sueli, ta marrë vesh me mu kush është Xhevdeti e kush është Sueli. Po po, ka jam të mësy, ja unë e kam këtu mrapa, kjo është mjera. Kam marrë të merë, të merë kam marrë. Si jeni? Si dukeni? Po që janë këto kriminela që ju vinë ju treni? Po që vila qare, madër, ju paro para ku atë. Vaçer! E, po, marrë të Vaçer! marrë. Ja, tu të ketë. Çfarë armësh kishin? Ngaja me vi me qaqi. Ta vash? Po, do na vrishin. Erdhi mrena te shtëpia. Erdi me kallash. Po çfarë ju tha? Ata do na vrisin. Po pse? Po, që të të rado, po, të rado që, një këta puri malu të ka kallo, po, E, e, ka të mangava drejtia me diko që jo. Ja, na dënë malu kote, ka revo që ka vërë. Kot me këtë do na vishin, me armë. Po pse çka kishin me? Ku di unë që i ka pi policia? E di, e di. Polici, polici. Ma me kalamaj, çfarë është kjo punë? Nuk është e mirë kështu. Jo, është shumë e keqe, jo s'është e mirë. Me armë në shtëpi kështu, ku të çon kështu? Me armë në shtëpi brenda. Në u tre me fëmijët krep. Po, Nuk është me armë brenda. Armën e bërë dhe ku Po ti darana, po ti darana. Çfarë është kjo punë kështu? Tu ishte, tu. Tu mbrapa. Po. Te, na erdi me makinë. Tre copë erdi. O gjati ka... Jesh ma vravi qunin më ndonë me pistoleta. Dy makina kanë. As njerit nuk u zot. As njerit hiq. Kam pa të merë nga fëmijët sot. Ja vunë 5 vjeç kalamanin, ja vunë pistoletën në kokë. Që është kjo punë? Jemi bo në kohë të badhita. Ore vota është me dëshirë. Ku të do njerëzit të i të hudhin? Që është kjo punë? Me dhumë ta marrësh votën. Jo, vlla, jo, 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 me dhumë. Po ta marrësh me ndërgjegje, me shpirt ta marrësh. E? Kur pas vdekjen time, vdekjen e dy kalamajve sot, nuk desha jetën time, e dëgjon ti? Nuk desha jetën time. E, edhe mos të largoni, po jeni njerëz me shpirt, se sot Xhevdeti ikën. Nuk largohemi. Ja, ashtu ja. A, shpia ti t'ishte e vdekur sot. E, i dhëndri Qazimit edhe një tjetër. Shpia Xhevdetit ishte vdekur, me gjithë qunin e vetë, mos largoheshin, ato ishin të vdekur. Ja, ashtu i. Ja, që që thotë që goca, shite, se ka qenë aty. Që bën, që kontrollon edhe? Po thuaj, thuaj që thanë që. Dhomat e kontrolluar. Fute, u fute mrena, tre copë me kadasha. Me kadasha. U fute mrena, kontrollove shpinë. Roba të kontrolluar. Hynë me dhe këtu dhe hiken pasaj anë. Mos rini në shtëpi asnjë. Mos rini në shtëpi asnjë. Jo për kalë, të çelë të kalamatë, të merr more kalamatë. Ja ka një shëp mos na vra. Jeni Jo, jo, shtëpi, jo, ti mos u gëzoj tremni, Qazimi mos u shtëpitë. tremni, mos u tremni. Le ti gëzoj Qazimi. Ja ashtu ja. Ku hinë, more? Jemi në kohë të barit, ore. Jemi në Shqipëri, me lule. Që është kjo punë? Të hish njerëzivet me zorë, me dhumë ta marrish votën. Që është kjo punë? Su bë vaki. Edhe Enver Hoxha që ka qenë me dëshirë. O, pe hudh një votën, hike me Terezi. Jo, me zorë. Mos u tremni. Jo, me zorë të shko të vrasish tjetrin. Jo, vlla, jo. Gjati na tremi. Na vrishin me vrap. Na panele ne me vrap. E futi makinën aty e kontrollonte dhomat. Dhomat, robat, kështu i Ju tunshin rrobat? Po pse? Ku të? E kontrolloshi me arma. Me Me drita, me ajo çdo lloj gjëna, edhe na thoshte hik hik do ju vras, do ju vras. Ne me vrap i kem. I fikim drita që kishin frit. Shi fëmi vogël flet tani, e morin krah i kushi. Fëmi vogël. Edhe shikoj djalë. Jo, ishte atje. Hajde Flori afro. Mirini sungru së dy. Katër, tre me kallash një po burë. Revolver. Jo, katër. Unë po them se zbritën nga një takim elektoral në Badavesh, i kam gjithë filmuar deri ke fëmijët që dridhen. Deri te fëmijët që dridhen. Tashi o bëhet nami në Elbasan, unë e kam nda kokën time. Kryetar, po ju them. Kryetar me që Jam tre me Nëse kallash ju dini emër tjetër, na i thoni që ne të vem bëjmë kontrollin. Jo, emrin e Ne po e ndjekim. Prit, Jo, kontrolli jo, do ta mos e bani lëmë ke kjo shtëpi këtu. Se ky i di. Ky i njeh gjithë. Ky i njeh gjithë ato. Kam ndarë me një time. Po ju them publikisht këtu, tre me kallash, një me kobure, jo një që thot zonja. Nuk i ngelet zonjës. Ne- Jemi të gjithë këtu. Ne të gjithë personat që kanë qenë prezent kur ka ndodhur ngjarja do u marrim deklarim. Ne do fillojmë hetime dhe hetimet vazhdojnë deri në zbardhje. 3, 4, 5, sa të jenë do përgjigjen para ne. Për këtë jeni të sigurt. Ky është personi jonë Dhe që me kam ky, të ja, qendra ti elektorale. Ti që tash je i lirë të vish me ne që të pyes. Ja të vi. Jo, partja nuk janë. Po vi. Unë jam 70 vjeç grua. Dëgjon ti tash. Që kush e? Partja nuk kam besim, as ne vetë shkoj. Shiko çfarë të them nana aty. Jam 70 vjeç grua, ama ashtu tortur s'kam Po si parë. Ardiani me mua aty prezent, unë nuk- Qetësoni se ne do kemi shërbime këtu, ju rini të qetë, ne do e ndjekim, rini Ky të nuk qetë. flen pa dot në shqetësim shtëpi fare. një. Të flesh i qetë se do kemi Jo, nuk shërbime flet këtu. dot. Ai hyn në shtëpi o vlla. Ashtë Kështu kur jemi në kohë të ballit. Marr policinë me katër. Kështu kur jemi në kohë të ballit. Nuk e di si keni rregullat. Kryetar. Niko një jo, dua ta shoh të dëgjoj me kujdes. Erdhi shërbimi i policisë. Erdhi te rruga. Deshu bravo, unë deshu Jo, bravo. po ka ardhur sa ka njoftu këta, ju keni njoftu ju ata kishin shoqëru. Po unë për fat isha për zbritën e Unë u dakord, por nuk ishte Po, shumë thënë që shpejt duhet erdha. ishte këtu. Ne shërbimi jo ka ardhur me një, ka ardhur me një, ka informu, ka ndarë shërbime të tjera. Po është ky problem. Ne po të Jo, ne nuk jam, nuk them që jam. Kapjen ka nik ne, do të thotë ka kapjen. Mos thuhesh te ky fëmijë. A na garantoni, na garantoni, na garantoni që këto njerëz janë sigurt. Bashkë me këta. 2000%, garancia Dëgjoni? maksimale. Shërbimet tona do jenë këtu. Dëgjoni. Mbani shënim numrin e telefonit për çdo gjë na telefononi. Mbani Ku shënim. kemi ato telefona? Ma, pa pagesë është, telefonata është pa pagesë. Dëgjoj dy le më këtu makina, më këtu e keni makinën. Po lale, po ne di makina. Jeni jeni makinën këtu ja tek kthesa këtu e kanë Do shkelur. do Ja, ja, lëvizim, ja, do patrullojmë. ja lëvizim pak si ta shikoni dhe vetë ku e kanë shkelur. E brenda në shtëpi. Unë të gjithë fëmijët që drilleshin dhe që shpjegoshin Ku po vaki, brenda në shtëpi. Qetësoni se nuk keni asnjë lloj do e do e ndjekim. Do ta bëjmë në spital tash. Gjana që dalim atje ke kalaj ose në kalaj. Ne nuk do lëvizim nga këtu, do vijë dhe kryetari i Partisë Demokratike. Nuk do lëvizim. Ja u bë edhe madhe kjo në Elbasan, po shembull për gjithë Shqipërinë. Keni këtu sa Ka qenë dhe mbrëmë, dhe s'ka asnjë lëvizje nga policia. Mbrëmë duhet bërë terror. Edhe me kokore. Është bërë E dyta mbrëmë. herë është kjo Ka marrë dhun mas E sa të herë është? E dyta herë. E dyta herë. Ka marrë dhun E dyta herë është. këtu diku nga ora Ky 6 çuni i njeh të gjitha, ky. I thash rrini Ky u bë sebep. Vazhdova aktivitetet. E. Ndrejta, sonte E, po masi sa ka më marrë dhun të këtu, fëmija nuk është më ardhja të tjetër për perëndia. terror. Ja, këtu është puna. Një telefon. Jemi Se me ndarë nga gjak i kjo- kam nga të kjo- Ja, këtu ja. Ke, keni dhe burime tjera, ju mos na prisni ne. Keni dhe burime tjera, ju kryeni detyrën. Ju lutem. Ju lutem. Atëherë po ju them për mbrëmjen nda dhe para. Dhe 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 është objekti i punës juaj. Shkrim elektoral. Merri, kur merri Ndarja parave në shkrim elektoral. Ju lutem forconi punën. na informohet. Kur merr një informacion, na informohet. Jo, jo, pse prisni nga unë? Ju keni Jo, burimet se e juaja të pavarura. Më dëgjoj tash. Ju Ne, lutem. ne okay, kemi detyrat tona dhe do t'i bëjmë. Kur ke ti një shqetësim, diçka na informo. Sigurisht, ju mora. Se edhe ne pa ju, Ju mora. pa komunitet. Ju mora. Çfarë faj Ju kemi mora. neve, mos Por pi, po ju çfarë po ju faj them kemi që neve, mbrëm ka gjithë pas krim najnë elektoral janë nda para. Ne do vazhdojmë punën tonë. Dhe po ju them dhe i mbiemër, Gjithë Çela, najnë i biri atij që ka tregun. Na e dhat atë. Shkruajeni dhe po aty se vazhdojmë. s'e kam frikë fare. Jo, mo jo, nuk ka. Ne mbiemër Çela ndan para. Nuk ka pse të frikë. Ne nuk jemi në një në një vend që E, ka frikë. Jo, ku, Të paktën në një vend ku përdoren tre gallash, Parametrat e në një vend, sigurisë në një vend ku përdoren tre gallash dhe një kopure, me dhunë hyrje mbrapa në shtëpi, sigurisht frikë. Ja, rotë dy Një tasia. fakiri që pesë bomba, Ja, rotë dy tasia. ju. vëllezërit i ka vjetë me flamurin e PS-së o burr. Hiq, ja, tjetër? të Ka një tjetër. Po është edhe çuni, është edhe çuni. Prit, prit ta marr. Është edhe ai. Kush djali? Ha, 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 ha. Sondi. Po, po, unë do problemi atë. Ma vrasin çunin në. Po, Mos ma vrasin çunin në. Mos ma vrasin çunin.